Nata e parë të 313-at zbulohet çfarë ju lejua Sajmir Tahirit në qeli. Ish-ministri i brendshëm Sajmir Tahirit ju lejua të kishte brenda qelisë në burgun 313 vetëm rroba dhe cigare. Nga mediat raportohet se Tahiri ndodhet në godinën numër 2 të këtij institucioni të vuajtjes së dënimit, ndërsa është në observim. Ish-ministri i brendshëm Sajmir Tahiri u njoh ditën e djeshme me vendimin e formës së prerë nga apeli gjykatës kundër korrupsionit dhe krimit organizuar duke u dënuar me 5 vite burg për shpërdorim detyre, por për shkak të përfitimit nga të gjykuarit të shkurtuar do të vuaj 3.4 vite. Gjykata e apelit la në fuqi vendimin e marrë në vitin 2019 nga gjykata e tërshme e krimeve të rënda për me ndryshimin që dënimin ai do të vuaj në burg dhe jo në shërbim prove. Mbrëmjen e kaluar, Tahiri kaloi në burgun 313 në Tiranë në godinën numër 2.